A do banane? Mbaroj. A do banane, ne do? Hajde të ushqej unë. Mali, reago Mali. Ha më, ku po shko? Do vish me mu? Ç'ke më vlla ti? Hajde, ha, hajde. Ha! Ha, për që shtë po kaloj aty. Në më do rri tu. Shive çik. Mos prek. E, shive çik si hanë. Mos prek. Bono. Mos prek. Bono, shive çik. Bono është moltë më e mirë në Shqipëri që ka vërtet shishe. Tani, kjo po të njeku kështu është për ndjekje, s'ban. E di vetë ai ç'a bo. Ore mos majnë nga mrapa, mos e është për ndjekje, mirë thotë burr. Ore nuk po të bëj asgjë, unë kam Po deri nga mrapa. Jo, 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 jo. unesh, po majtë një metër distancë, jenë rregull. Ore, ky mund t'i rri dhe këtu valla, gjithë. Po, jenë rregull ti. Ha, Ky i din rregullat, po shampo që hedh në patika Kjo s'lejohet, tani, nuk e kjo di si. s'lejohet. Apo, ma hap rrugën. Apo? Hap rrugën mos du me kalu. Edhe unë du me kalu valla. Kalo pra. Ne jemi njeriu. Këtë se rruga këtij. Rruga është e gjithë, valla. Rruga është e komunitetit. Po ta nevoj mi pastru pak Angelo, drejt me kallzu. Po ta nevoj pak mi pastru e, a din, ke perfekt, se kisha nevoj mi pastru. Ja. Mirë pafshim, Miri. Kalofsh mirë, Miri.